Romeo dhe Heidi, motë të shuruar se kur më parë, bëjnë edhe veprimin të cilët nuk e kishin bërë deri më tani. Të i përsërish në një motor, ata kanë qënë duke lëvizdur me njëri tjetrin. Kjo ka bërë që çifti jo vetëm të udhëtojnë së bashku, por të japin mundësi për të eksploruar në aventura të reja të tyret. Kjo ka bërë që Romeo dhe Heidi të marrin më shumë masa sigurie duke vendosur kapele të tyre në kokë dhe duke treguar se janë shumë të kujdesshëm edhe pse udhëtojnë në mjetet të cilat mbase jo çdo ditë mund t'i përdorin.